Avokatët e Shkodrës kanë vjuar ditën e sotme me bojkotin e tyre edhe në masat e sigurisë. Kriju I dhomës avokatisë Shkodër, avokat Anton Kosteri, shprehet se janë çdo ditë nga 60-70 deri në 80 seanca gjyqësore që nuk zhvillohen për shkak të mungesës së avokatëve. Ai bëri thirrje qytetarëve të marrin pjesë në protestën që do të organizohet nesër në orën 18 para prefekturës. Atëherë që tani u thirr një emër, s'po e përmendim për publicitet, tani u thirr një emër ku shifet qartësisht se nuk ka asnjë avokat që hyj aty për ta mbrojtur. Janë çdo ditë thuajse 60-70 deri në 80 seanca gjyqësore, të cilat janë të planifikuar në gjykatë ku shumica e tyre nuk zhvillohen për shkak të mungesës së avokatit. Problematika kryesore është mos zhvillimi I proceseve penale, të cilat e bllokojnë komplet sistemin. Ne sot kemi verifikuar nëse ka ndonjë mas sigurimi të planifikuar për të zhvilluar në gjykatën e rrethe gjyqësore Shkodër dhe në këtë gjykatë nuk ka të planifikuar asnjë. Si duket, prokuroria dhe gjykatat e kanë marrë masat, që sot mos lënë asnjë mas sigurimi sepse edhe ata e kanë ditur dhe janë njohur me vendimin e dhomës avokatisë Shkodër që asnjë avokat nuk do marrë pjesë dhe do I bojkotoj seancat për caktimin e masave të sigurimit apo zëvendësimin e tyre. Gjej rastin që nesër gjithë si avokat të ftoj të gjithë qytetarët e Shkodrës, të çfarë do lloj force politike, për çfarë do lloj prejardhit, të çfarë do lloj natyre qofshin, të marrin pjesë në protestën e organizuar nga Dhoma Avokatisë Shkodër përpara prefekturës qarkut Shkodër në orën 18, pra 6 të mbasdites. Ndërkohë avokatët janë kundër shoqatës së gjyqtarëve që mbështeten hartën e re gjyqësore. Shkodër nuk janë përçar, ne nuk kemi vërejtur që ndonjë avokat mund të ketë edhe rrjedhje të ndonjë natyre që ndonjë avokat shkon, por ne nuk kemi vërejtur të faktin, nuk kemi ndonjë dokument zyrtar që të vërtetojë se një avokat nga Dhoma Avokatisë Shkodër ka marrë pjesë në procese civile, penale, administrative. Ne kërkojmë nga dhomat e tjera vendore, të cilat nuk kanë shpadhur publikisht bojkot, që të solidarizohen me ne, me të drejtat e qytetarëve në rang vendi, të drejtat të cilat preken nga heqja dhe mbydhja disa gjykatave. Po ne e dim dhe jemi koshient se ka dhomë avokatia dhe avokat konkret të cilit kanë interes që të bëhet kjo hartë. Ato avokat që janë pjestarë të dhomë së avokatisë Tiranë, normalisht që ata do kenë përfitime. Normalisht kjo do të cilësohet cinizëm, por në aspektin kombëtar, në aspektin interesit të përgjithshëm të qytetarëve, kjo I dëmton ata, rrit kostot dhe I dekurajon për të kërkuar të drejtat e tyre nëpër gjykata. Në tre gjykatat e Shkodrës, atë të rrethit, të apelit dhe administrative çdo ditë zhvillohen nga 60 deri në 80 seanca gjyqësore.